Banor të mëllësi somale kanë ndej dhe ande kufirit sotëm shtetëror, përkujtuan sot në hot kryengritjen anti-osmane të vitit 1911, ngjarje kjo e rëndësishme për historinë kombëtare të shqiptarëve e cila i parapriu shpalljes së pavarësisë. Në përkujtimin e kësaj ngjarje ishte praninshëm edhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, i cili vlerësoi traditat adhëtare dhe kulturore të treve së mëllësisë somale. Kjo trev është djepi i atë dashurisë dhe patriotizmit. Është trev që zemra ju këndon me lahutën e malsis, ku ju valzoni me gjubletën tuaj që është pronë shqiptare dhe botrore tashmë. Dhe nga kjo trev, rinisi pavarësia e Shqipërisë. Gjatë ceremonive përkujtimore për kryengritjen e Malësisë Somale të vitit 1911, presidenti Begaj u shpreh edhe për rëndësinë që ka kjo ngjarje në ditët e sotme. 6 prilli i vitit 1911 është një ngjarje e madhe për shqiptarët, pasi u ngrit dhe u valbit për herë të parë flamuri i Skënderbeut. Tregoi që shqiptarët ishin të ndërgjeshëm për pavarësinë e tyre, për të punuar bashkërisht për të pasur një kom shqiptar në të ardhmen. Është shembull i qartë se si duhet punojmë ne si politikanë dhe si qytetarë në të ardhmen. Në ndodhjen e prisit popullor Det Gjolulit, malësorët e Hotit, Grudës, Kelmendit, Kastratit, Trieshit, Kojës, Shkrelit dhe viseve të tjera, pas 23 betejave të përgjakshme kundër ushtrisë osmane, arritën të ngrinin për herë të parë flamurin kombëtar pas afër 500 vitesh robëri, sinjal ky që sipas kryetarit të Bashkisë së Malësisë Somale, Tonin Marinaj, ishte dëshmi e vendosmërisë së malësorëve për të shkëputur nga perandoria osmane. Nuk ishte një luftë thjesht lokale, një luftë që kryetrimi Det Gjolulit ishte në krytë 3.000 vetëve, 3.000 luftarve. Dhe këto luftarë ishin për gjitha trebave, që shumë për i tyre dhanë edhe jetën për të avalvit flamurin në Deçiq në 1911. Në ceremoninë të sotme në përkujtim të kryengritjes së Malësisë Somale të vitit 1911, morën pjesë edhe përfaqësues të viseve shqiptare për te kufirit shtetëror. Kryetari i kuvendit të komunës së Gucis në Maltëzi, Bujar Hasan Gjekaj, tha se për vlerat e saj, kryengritja e Malësisë Somale shënohet kudo në treva shqiptare. Ata bëjnë gjithçka, sakrifikuan gjithçka, madje edhe jetën e tyre për shtiruar trojet shqiptare. Pra ne të përbashkët kemi gjithçka, kemi historinë, kemi kulturën, gjuhën, flamurin e mbi gjitha të përbashkët kemi edhe të ardhmen tonë. Kryengritja e Malësisë Somale vitit 1911 është dëshmi e qëndresës dhe vendosmërisë së malësorëve për pavarësi, mbrojtjen e trojeve dhe identitetit kombëtar. Për kontributin në historinë kombëtare, Malësia Somale është nderuar me urdhrin deri i kombit. Për zërin e Amerikës, nga hoti i Malësisë Somale, Pëllum Sulo.